Mirëmbrëma dhe mirë se keni ardhur të dashur miq në vizionin e pasdites. Jemi drejt për së drejti nga ekrani i televizionit kombëtar Vision Plus dhe do ta nisim emisionin me libri. Në fakt, libraria Bookland javën e kaluar ka organizuar një serë aktivitetesh për festën e Pashkëve, por edhe për ditën ndërkombëtare të librit me kryefjalë patjetër dedikimin për librin. Ne fillimisht do ju ftojmë të ndiqni një insert të shkurtimisht çfarë ka ndodhur ato ditë ku patjetër ka qenë plot me evente dhe plot me personazhe shumë të njohur dhe më pas do ju prezantoj me protagonistët e ndjekim. Libraria më e veçantë në kryeqytet, Bookland, e vendosur në katin e dytë të galerisë ETS, zhvilloi që prej datës 14 e deri më 24 prill, një serë aktivitetesh me rastin e festës së Pashkëve, por edhe ditës ndërkombëtare të librit. Aktivitete që përfshin shumë surpriza, lojra dhe argëtim për të gjithë dashamirësit e vegjël të librit, por edhe oferta dhe ulje pafund për të gjithë librdashësit. Eventi parë që startoi ishte me lepurushin Milo, personazhin e dashur të animuar në Tring Tring. Ndër momentet më të bukura të këtij eventi ishte dhe gjuetia vezëve të Pashkëve, ku stafi i Bookland fshehu nëpër libra dhurata të ndryshme brenda dhe fëmijët duhet të gjenin në mënyrë që të fitonin dhuratën. Në eventin lexojmë së bashku. Fëmijëve ju ofrua një orë leximi me personazhet e njohur të televizionit, moderatoret Brunil Dalahe dhe Fatma Haxhialiu, ku lexuan shumë përralla për të vegjlit me personazhet e tyre të preferuar si Derkuci Pepa dhe Masha. Edhe shtëpia Studio Kadare, së bashku me Emiliano Lulen dhe Institutin e Nxënësve që nuk shikojnë Ramazan Kabashi, vizituan oazin e përrallave në Bookland, ku kaluan momente magjike mes librash, leximi pjesësash nga Princesha Argjiro dhe Kronik Lëgur nga Ismail Kadare. Ndërkohë që në kuadër të ditës botërore të librit, më 23 prill, një grup fëmijësh nga qendra rinore Ten interpretuan pjesë nga libra të ndryshëm për fëmijë, ndërsa në eventin e pasdites, një grup tjetër fëmijësh kishin përgatitur një klip kushtuar librit të titulluar Himni i Librit, nën kompozimin e idejimin e muzikologes Metila Dervishi. Çfarë ke lexuar deri tani për shemb? Deri tani kam lexuar Epoka e Gurit edhe kam shikuar Armët. Ah, ke parë Armët. Çfarë të pëlqen Epoka e Gurit? Epoka e Gurit është vendi i shpellarëve. Te Epoka e Gurit më pëlqen se njerëzit i ndërtonin vetë shtëpitë dhe nuk kishin ndërtues në atë kohë. I bënin si tente kampingu. Kristel, ti pas ke këtë libër me Peppa Pigun, ë? Po, është Peppa Pigu. Po. Çfarë tregon ky libër? Tregon prallën e Peppa Pigut? Po. Çka bën gjatë një dite? Çfarë bën Peppa Pigu? Kur ngadalë e lexon këtë libër dhe është e tregon më shumë çfarë bën. Ty të pëlqejnë libra? Po, më pëlqejnë shumë. Lexon shumë libra? Po. Cilat libra të tërheqin më shumë, ato me fantazia, në këtë? Unë kam në shtëpi kam këtë librin që quhet Superaventurat e Elenës, dhe i tani atë lexoj më shumë. Çfarë kishe të dëgjosh më shumë? Shu, gjëra astronauti. Gjëra astronauti, më thuaj një gjë për shembull që nuk e di të tjerë që e ke dëgjuar ti për astronautët. Që dhe është shumë i fortë. Që të janë? Që dhe është shumë i fortë. Për të ojnë gjithë planetën bas dhe. Në cilat e në libra që të treqe më shumë të që shikon këto, me figura, me gjëra, me kafsh, apo që të regojnë aventura, histori? Po, këto më përqenë. Për shumë këto aventurat e në njërit Bubulino, nuk e din konti me ka qënë Bubulino, Tom Sawyeri. Po, më pëlqen këto me figura. Dua mike më mbështjell të lutem shumë. Mos më lër në errësir edhe në gjumë. Nëse vetëm ti do ndjehesh do të më kesh. Muzika dhe libri janë bashkë, menduam që ta promovonin në ditën ndërkombëtare të librit. Pra, ditëlindje në Shakespeare-it madh, dramaturgut më të njohur gjitha kohërave, dhe
pse jo edhe brezi i ri të edukohet me librin dhe ky ishte edhe propaganda që ne bëm me anë të muzikës, kuptohet që fëmijët duhet të largohen nga teknologjia dhe të jepen më shumë pas librit dhe pas muzikës, sepse siç u shpreha edhe kur bëra prezantimin tim, duke përgatitur fëmijë me tinguj muzikor dhe me libra, përgatisim brezin e ardhshëm që do të jenë më të mirë, më dëmshur, më të fortë për përballuar sfidat dhe siç thash më njerëzor. Event, në fakt është një kënaqësi teksa shef fëmijët që lexojnë dhe për këtë event dhe për më shumë do të flasim pikërisht me protagonistët që kanë bërë këto event dhe për më njëherë do ta nis me Ornela Metanin, e cila është me mua këtu në krah, është drejtore komunikimit Bukland. Ornela, mirë se erdhe. Mirë se ju gjeta. Mirë se ju gjeta të gjithëve ju. Kënaqësi të jemi në Vision Plus, në Visionin e pasdites. Faleminderit shumë që ke ardhur. Ndërkohë është Emiliano Lule, drejtori i Institutit të Nxënësve të Verbër Ramazan Kabash. Emiliano, mirë se erdhe përsëri në Visionin e pasdites. Faleminderit, mirë se u gjej. Kënaqësi që je këtu me mua. Brunida Laj, moderatore, mirë se erdhe. Përshëndetje, mirë se u gjej. Kënaqësi e veçantë sa herë kthehem në Vision Plus, aq më tepër që këtë herë flasim për librin. Shumë bukur. Faleminderit shumë. Dhe Brisilda Trajko, drejtoresh e Muzeut Shtëpia Studio Kadare. Shumë faleminderit. Jam shumë e lumtur që vi, sidomos për një temë të tillë dhe me një ekip kaq bukur. Faleminderit shumë. Në fakt, të them të drejtën, keni një energji shumë pozitive, jeni të buzëqeshur. Do të thotë që ky event ka lënë shumë ëmbresa të mira pozitive, ndërkohë Booklandi ka që 2020 që organizon shumë evente, Ornela. Flasim pak për këto aktivitete. Si kanë qenë ndër vite? Si ka qenë ecuria? Në fakt është vërtet që Bookland ka organizon her pas here aktivitete që nxisin promovimin edhe nxitjen e leximit në vetvete si fenomen, dhe jo më kot fushata jon këtë herë u quaj dhe lexojmë së bashku, u ideua si një cikël aktivitetesh ku personazhe të ndryshëm, fëmijë, persona mediatik lexonin për fëmijë të grup moshave të ndryshme. Qëllimi ynë ishte që të nxisnim dëshirën për të lexuar pikërisht tek moshat e vogla, tek të veçli dhe tek të rinjt. Dhe aktivitetet tona nisën që në datën 14 prill deri në datën 24 prill, duke pasur çdo ditë nga një temë të dedikuar. Patëm personazhe të njohur, siç ishte Bruna, siç ishte Fatma, Emilianon dhe Brisin, që i dhanë një tjetër emocion në fakt këtyre cikli eventesh që ne patëm në Bookland. Dhe në të gjitha këto patën jo vetëm nismën për të nxitur leximin, sesa më tepër për të dhënë edhe një mesazh për te kësaj gjëje edhe për të ndihmuar edhe ata që kanë nevojë. Ne ishim shumë të lumtur që ndihmuam shumë Fatmën e vogël, një vajzë 8 vjeçare, e cila ishte adhuruese e librave, dhe bashkë me Fatma Haxhi Aliun, ju bashkangjitëm një nismë të UNICEF-it për të ndihmuar Fatmën me libra dhe dhurata që zhvillonin imagjinatën dhe inteligjencën. Shumë dyqane të galerisë të CNA u bashkuan me dhurata dhe jemi shumë të kënaqur për këtë. Ashtu siç edhe bashkë me Brisin dhe Emilianën mundsuam disa libra për bibliotekën e institutit që Emiliano drejton, i cili me sa di unë po projekton diçka shumë bukur që këto libra të jenë pastaj të gjallë, të jenë audio për këta. Shumë interesant. Në fakt dua ta pyes Emilianon si ka qenë eksperjenca për leximin që patët gjatë eventit. Gjithçka e përkthyer në audio për ne është një botë e re, është një derë ku në këtë rast të çon tamam fjala Bookland e përkthyer në shqip do të ishte tamam kjo tokë kaq e madhe e mbushur me njerëz që e kanë rikthyer vëmendjen tek libri dhe e kanë rikthyer tek ajo që unë mendoj që është gjëja më e shtrenjtë për gjithë ne, informacioni dhe aksesi që ne kemi në informacion. Kështu që kushdo që na bashkangjitet në tanimën e iniciativë të hershme që ne kemi patur për ta kthyer çdo libër në audio, është i mirëpritur dhe natyrisht Bruna, Brizi dhe gjithë personazhet e tjerë që ne i kemi qoftë ata që ishin të ftuar në Bookland, qoftë ata që i kemi drejt për së drejti në studion ton për të kthyer librat në audio, nuk bëjnë asgjë tjetër përveç se na hapin ne një botë të madhe të librit. Absolutisht, dhe besoj ka qenë eksperiencë shumë e bukur. Bruna, ndërkohë dua të shoh edhe pikpamjen tënde dhe si nën, për te fakti që ti ishe duke lexuar edhe ishe pranë fëmijëve, besoj që e ke përjetuar edhe ndryshe, se besoj edhe vajzës tënde lexon. Për herë të parë kisha pjesë të një publiku edhe vajzën time.
Platforma Tring ka patur një emision të dedikuar ku lexohen pralla dhe unë disa herë kam qenë e ftuar me kënaqësinë dhe dëshirën më të madhe kam lexuar pralla, por ishte diçka tjetër kur Hana më rinte në krah, në duar, mami lexoje me një entuziazëm të madh, nuk e thot lexoje, thot ledhoje. Ledhoje. Për të qenë sinqert, por ishte një kënaqësi shumë e madhe dhe më pëlqen që gjithmonë e më shumë po shoh prindrit që t'i afrojnë fëmijët me librin. Dhe Bookland është një vend I cili ta ofron këtë gjë, sepse edhe estetikisht të mbush edhe t'i jep shumë kënaqësi. Aty mund të shkosh, edhe nëse nuk e dëshirë, apo nuk ke mundësinë të blesh një libër, të shkosh dhe të kalosh kohë, të lexosh një libër, të lexosh disa faqe sot, të kthesh nesër apo kur të kesh mundësin, bashkë me fëmijën dhe kjo është, mendoj, se është një hapësirë e jashtëzakonshme që duhet vlerësuar pa tjetër. Nuk e njësër ti lexosh Hanës? Që në bark? Në bark. Do thotë që e ke edukuar shumë herët, ëh? Kam filluar shumë herët, edhe kur Hana erdhi në jetë, ishte një bebushe e vogël, përkohë edhe me periudhën e pandemisë. Kështu që kishim të gjithë kohën e mjaftueshme që të lexonim dhe Hana për fat të mirë I do shumë librat. Besoj se fëmijët në këtë moshë I duan librat, I duan figurat, I duan ngjyrat, nuk dua të bëj përjashtime. Por ajo që unë tani vëre është se Hana përmes librave më mëson fjalë të reja dhe I përdor ato për nevojat e saj të përditshme dhe nuk ka kënaqësi më të madhe se sa kur më sjell situata dhe I gjen fjalën e duhur. Kështu që mendoj edhe impaktin e librit. Patjetër, mendoj që këtë fuqi e ka vetëm libri. Absolutisht. Përpos që duhet I flasësh pafund fëmijës. Absolutisht, absolutisht. Flasim pak me Brisildën. Ndërkohë Brisilda kemi lexuar pjesë nga veprat e Kadares. Si ishte kjo eksperiencë? Qëllimi I shtëpisë Muze Kadare është njohja e veprave të Ismail Kadares, që nga brezat e rinj e deri tek të rinjt edhe kush nuk është I njohur me veprën e plotë Ismail Kadares. Qëllimi ynë përveç veprës Ismail Kadares është dhe të afrojmë edhe lexuesin apo fëmijët të rinjt dhe këdo me librin. Edhe është një eksperiencë shumë e veçantë sepse në çdo aktivitet ke qasje të tjera, ke pyetje të tjera, ke fëmijë që kanë shumë dëshira dhe ti dashur pa dashur I ndihesh emocionuar njësoj si në çdo takim me ta. Gjithmonë ka një emocion të veçantë. Sidomos në rastin e fundit me Emilianon ishte një emocion tepër I veçantë. Emiliano? Lexoj Brizi, lexoj se kur I thua Brisilda më fshoka vërtet. Është në një ftuar tjetër. Brizi. Keni një shumë mirë për dhe. Bërsa ka edhe Brizi ka filluar një libër ka ca kohë, do më dhe që ka filluar, për të të mbaroj. Nga ka premtuar që të të mbaroj, se është shumë e zënë, por unë nga cmoj shpesh, por atë ditë, Brizi në përgjësi, kur vjen të këne lexon literatur artistike për të gjitha moshat. Atë ditë kishte zgjedhur një libër për një moshë relativisht e vogël, sepse ne menduam të bënim dy ditë me institutin tonë, të merrim deri në moshën 10 vjeç, pastaj nga 10 vjeç e sipër që t'i ndanim fëmijët. Dhe për shkak se disa fëmijë nuk ishin mirë me shëndet, I grumbulluam dhe I sollëm. Dhe kryesisht ata ishin mbi moshën 10 vjeç, ndërkohë libri ishte I përzgjedhur ishte dhe në një moment duke lexuar për Argjiron, Brizi kishte një moment që ja vënte ty ty. Tani ata ishin nga 13-14 vjeç, po kjo tani. E po qeshin në zëm. E provoj për së pari, Brizi, e provoj një për së dyti, thamë, duhet kisha zgjedhur një libër tjetër. Edhe, por, realisht, të më thënë, unë që sa herë kam dëgjuar, edhe kur po e dëgjoja ditë, është një emocion tjetër, është një libër jashtëzakonshëm, edhe natyrisht interpretimi pastaj ka shumë rëndësi për ta sjellë afër fëmijëve, po mendoj që kur e lexon drejt për së drejti, jo kur e dëgjon të regjistruar në studio, natyrisht ka një mi fish më të e për emocion dhe t'i e për. Është një prekshë. Mua më funksionoj, po duhet të tregoja, sepse ishte në këtë linjë, unë librin e përzjodhëm në moment, ishin fëmijët ata që na orientuan, dhe kur unë pyesja si bën Derkucja Pepa, pati goxha efekt. Shkoj mirë. E njojnë. Ne na që doj pak. Duhet të di pak edhe tituj të rinjë që ka libraria sot Ornella. Frasim pak edhe preferencat, moderne, klasike, si kanë qenë? Po preferencat janë po thuaj se në të dy gjeni, po qëfar vihet të re është një target grupi ri lexuesi I moshës 16-26 vjeç, young adult që
etiketojnë, i cili është, po themi, brezi më aktiv në blerjen dhe në leximin e librave. Edhe ndoshta libret që i përkasin këtij target grupi janë ato të më të kërkuarit. Kështu që themi që brezat e rinj, madje një ditë në Bukland ishte shumë e bukur sepse ishte një prind, një nën që tha, "Oh, sa mirë tha që keni futur këto libra." Dhe në fakt për këtë moshë tani libret në Bukland janë anglisht sepse tregu ka pak mungesë, por di që shtëpi botuese dhe Shpia botuese Living, botimet Living, janë duke përgatitur një cikël për 8 botimesh për këtë target group moshe, që do dalin shumë shpejt në qarkullin. Dhe ajo tha më në fund, tha, po mund të shikojmë fëmijët tanë, tha, me libër në dorë. Faleminderit që i hoqët nga pajisjet elektronike, sepse ishin gjatë gjithë kohës, si të zënë në çark aty dhe tani është shumë interesante. Na kushton pak, por jemi të lumtur që i kemi këta. Jo, është interesante sepse sigurisht që është një brez edhe një target group që nuk shkëputet dot nga teknologjia. Por është interesant fakti që shikojnë listën e librave në TikTok. Unë vetë nuk jam në TikTok dhe ndoshta nuk e di se si funksionon, po shikojnë listën. U futet Emiliano. Para një muaji. Sa vonuar jam. Dhe shohin listën në TikTok edhe shumë prej librave, për ata që janë librat më të shitur për të njëjtën grup mosh edhe në botë, i gjejnë pikërisht në Bukland. Edhe kur ma treguan vajzat, se tashmë un kam krijuar edhe një marrëdhënie miqësore me vajzat që punojnë në Bukland, më treguan këtë episod, më duk me shumë interes. Pra, teknologjia që i çon tek libri, se duhet të shohim edhe anën e mirë pozitivisht media sociale, që të mos jemi gjithmonë duke atakuar media sociale dhe duke thënë që nëse lexon libra po kështu duhet, edhe koha duhet ndar, por mund të përdoret në favor. Brisi do tani. Mirë, Brisi Bruna. Shumë e vërtetë ajo që flitet për Bookland, sepse ideja e bashkëpunimit me Bookland Living edhe me Emilianon nisi një ditë rastësisht kur isha tek ETC dhe pash një oazë komplet në librash edhe ngjyra është ngrohta dhe mënyra se si janë organizuar gjërat aty, libra, titujt, kariget, duket si një tip biblioteke e vogël. Të dashur pa dashur dhe sikur mos ta kesh në mendje, të lexosh, të fton për të lexuar. Edhe unë hyra aty brenda dhe direkt kam marrë në telefon dhe thashë, "Të lutem të bëjmë këtë aktivitet me Emilian." Edhe në fakt keni bërë shumë. Në fakt Evi, kjo ishte edhe pyetja më interesante nga fëmijët, se një pjesë e fëmijëve janë me shikim të pjesshëm. Pra nuk janë plotësisht të verbër, mund të shikojnë ngjyra dhe gjithçka, por nuk mund të lexojnë dot lehtësisht me sy të lirë në libër. Edhe një nga pyetjet që unë qëllimisht e bëra aty, sa çfarë ka një gjë që nuk mund të largosh nga këtu pa e vënë re, si është ndërtuar. Dhe gjëja e parë që u vinte në mend është plot me ngjyra. Edhe pastaj filloi të na shpjegonte Alba atje mënyrën se si ishte ndërtuar dhe tonalitetet e ngjyrave për të futur si thuaç në atë ambientin dhe kjo intrigoi dhe ata fëmijë që ishin plotësisht pa shikim që e kishin të vështirë për ta perceptuar gjithë mjedisin. Shumë bukur edhe këto janë lajmet shumë të mira. Atë Ornela, për ta mbyllur aktivitetet e tjera patjetër do kemi pafund për vendin dhe shumë të tjera. Sigurisht që do të kemi shumë shpejt do të kemi një tjetër fushat në fillim të muajit maj. Bukland her pas herë organizon edhe promovime autorësh të rinj, por edhe autorësh të njohur. Organizojmë orë leximi të ndryshme në aktivitetin që patëm, ne patëm interpretim edhe nga qendra rinore TEN, të cilët her pas herë na bashkangjiten në aktivitetet tona. Kështu që e sigur që do të kemi aktivitete që do të kapin dhe target grupe të tjera, moshe lexuesish, jo vetëm moshën e re, por edhe pjesën rinore, si që folë, sepse në fund fare Bukland etiketohet ashtu si dhe vajzat thanë, qoshja magjike e galerisë të CC, kështu që ne do të mundohemi të mbajmë këtë perceptim magjik për vendin. Ashtu do ta mbajmë. Bruna, para se ta mbyllim, unë dua një, le të themi, një mesazh për prindërit, për fëmijët, si duhet ta nisin leximin, çfarë i këshillon ti? Unë nuk do t'jap këshilla, por unë do të tregoj atë që unë kam bërë. I kam lexuar vajzës time që në bark, kam zgjedhur që kur isha 7 zën, kam zgjedhur disa botime që më duken të përshtatshme dhe më pas dal nga dal duke i treguar figura, duke zgjedhur sipas moshës së fëmijës, sepse tashmë botimet janë ti përkojnë moshës të fëmijës dhe zhvillimit që fëmia ka, të mos ngutemi. Dhe ajo që unë bëj është të mos e kthej kohën e leximit si një kohë të detyruar, por ndërkohë që luajmë, hera herës e ftoj Hanën, ke dëshirë të lexojmë një libër, ajo zgjedh vetë librin që do, se tashmë edhe i kam mësuar, dhe unë e bëj këtë pjesë përgjithsisht pas dite, sepse kam vënë re që kohën përpara gjumit i del gjumi nga prallat.
kështu që nuk më funksionon. Edhe e kam përqendruar pas dite. Pastaj mund të kam zgjedhur. Edhe Brisilda, dua diçka nga Brisilda. Kemi diçka për të thënë edhe për muzeun? Muzeu ka, si që thashtë dhe pak më përpara, ka për qëllim që të afroj me librin fëmijët, të rinjt dhe kushdo që ka dëshirë. Shpia muze tani ka filluar që dhe me hapjen e kohës kemi filluar të lexojmë në natyrë, ku çdo të premte përsëri në bashkëpunim edhe me librin sa rrave, do lexojmë për fëmijët që janë, po. Edhe ne kemi për qëllim edukimin nëpërmjet librit, pse jo, dhe për të dhënë një mesazh për solidarizimin, qoftë edhe për fëmijët me aftësi ndryshe. Emiliano, besoj vazhdojnë aktivitetet, a? Aktivitetet gjithmonë do të vazhdojnë, edhe ndërkohë që po tregonit për librin, më kujtoi një kuriozitet që dua t'ua them tani në mbyllje me revistën Living që para shumë vitesh kemi ideuar gjëra shumë interesante së bashku me dhuratën Thanasin e Lugës e Argjent, Mondi Kikinur dhe Andja Gugu, një arkitekte, kemi bërë disa artikuj mbi mënyrën se si mund të vlerësonim ushqimin dhe gjithë shka që të kishe të bënte rreth ushqimit dhe mënyrën se si ishte ndërtuar. Dhe tani më kujtua sepse gjë më e veçantë në këtë supermarket që kishte ndërtuar Living ishte fakti që unë flisja i pari në atë çfarë ne eksperimentonim dhe shijonim, sepse ndonjëherë një pjatë, aq sa duket e bukur, aq sa duket e shëmtuar, dhe kjo të ndikon atë çfarë ti ndjen. Dhe ishim bërë një grup njerëzish për të vlerësuar këtë gjë, kështu që në këto kushte jam i sigurt që përsëri do ndërtojmë grupet e duara për të vazhduar me çfarë lloj forme sipërmarrje edhe të shkojmë ndoshta edhe për të librit në gjëra edhe më të mëdha që nuk po i zbuloj tani, por që do t'i them jashtë kamerës. Surpriza, Emiliana e lëshon edhe pastaj lënë mbritje. Faleminderit shumë. Herën e fundit për shkak të mban mend që bëmi gjë të madhe, një gjë të gjashtë. Ne do të bëjmë virale atë. Emiliana, faleminderit shumë. Ornella, faleminderit shumë. Faleminderit për aktivitetet që vazhdimisht krijoni. Bruna, faleminderit shumë. Brisi, faleminderit. Kam një dhuratë. Dhuratë, një libër normalisht që kudo që shkoj, patjetër duroj një. Po, pse jo, dhe dua të në përmjet librit të regojnë e mesajin e shpis muze, që ne durojmë libra shpesher për bibliotekat, qëndrat, komunitetet. Falimderi shumë, gjithmonë në libri është një durat shumë e qmuar. Edhe jërë falimderi dhe suksese. Falimderi tjurë. Dhe ju presim në Bukland, të gjithë që të zratuar. Edhe në studio në institutin zionë që në shqipojnë. Do bim pa tjetë, Bruna dhe... Dhe të mësionin gjithë të Bruna. Edhe të këmëzeu ka dare. Falimderi shumë. Ne do shkojmë në pak më nda publicitet, rikëthejemi pas pak. Thank you.